Zhvillimet teknologjike janë duke ndryshuar botën dhe mënyrën se si ne punojmë. Vitet e fundit, kryefjale teknologjisë është bërë inteligjenca artificiale, që konsiderohet si e ardhme e inovacionit. Në Tiranë, Gjimnazi Sami Frashi është një ndër shkollat që ka futur si projekt inteligjencën artificiale. Në këtë shkollë, 20 nxënës marrin një uri mbi këtë disiplinë. Nxënës nga viti i parë dhe i dytë që kanë interes për inteligjencën artificiale e zhvillojnë këtë projekt pas përfundimit të mësimit. Teknologjia për ta është pasion, ndërsa të ardhmen e lidhin me këtë fush. Pasioni për inteligjencën artificiale nisi vitin e kaluar kur OpenAI bëri atë boomin e madh me ChatGPT. Aty do lindi dëshira e gjithëve për të marrë me inteligjencën artificiale. Duke parë gjërat që bënin kompanitë të mëdha me inteligjencë artificiale, mendova edhe vetë që do merra edhe unë me këtë gjë dhe fillova të bëja edhe unë projektet e mia. Fillesa ka filluar sigurisht me kodimin, me krijimin e aplikacioneve dhe websajteve të ndryshme, por pas njohjes dhe futjes tek programi Intelit, sigurisht AI ishte bërë një pjesë shumë e madhe, jo vetëm e jetës tonë të përditshme, por sidomos edhe në shkollë. Pra në mësimdhënie, në marrjen e informacione të reja, përgatitjen për lëndë të ndryshme dhe tani është bërë me patjetër një pjesë shumë e rëndësishme e jetës tonë. Nxënësit kanë realizuar disa projekte. Paraqitja vizuale e Journey Buddy, në të djathtë kemi formën të cilën do e plotësoj turisti, ai vendos destinacionin, buxhetin e ushtimit të tij, sa ditë do të qëndroj në këtë vend, interesat e tij që mund të jenë histori, muzikë, natyrë, sporte. Në bazë të detajeve që ne plotësuam tek forma, na është gjeneruar itinerari ushtimit. Inteligjenca artificiale dhe zhvillimi i saj ka shkaktuar diskutime të shumta, nëse është nevojë apo rrezik. Çdo gjë ka anët e veta negative dhe anët e veta për të mira, por ne si njerëz jemi shumë të fuqishëm si inteligjenca artificiale dhe ne duhet ta bëjmë inteligjencën artificiale që ta përdorim ne për të mirën tonë inteligjencën artificiale dhe mos ta lëmë që inteligjenca artificiale të na zëvendësojë ne. Pra njeriu në fund fundit e vendos, njeriu e bëri inteligjencën artificiale dhe ai duhet të di si ta përdorë. Atëherë, inteligjenca artificiale, nëse shkon në duart e njerëzve të duhur dhe zhvillohet me anë dal nga dal dhe i kontroluar, mendoj që do jetë gjëja më e mirë që mund t'i ndodhë njerëzimit në të ardhmen. Por, sigurisht, do ketë dhe disa disavantaje të veta, sepse është natyra e ti që sjell ato lehtësit që dikush mund t'i bënte në jetën reale, por tani mund të zëvendësohet nga një kompjuter. Projekti inteligjencës artificiale i sjell nga Fondacioni Shqiptaro-Amerikan për Zhvillimin aplikohet në disa shkolla të kryeqytetit, Shkodrës, Elbasanit dhe Vlorës.